Turistave të shumë vendas dhe të huaj që kanë vizituar këtë vit Shqipërinë su ka shpëtuar lushnja. Ata janë të interesuar për historinë dhe kulturën e qytetit. Kështu ka ndodhur me një grup turistësh italian të cilët kanë parë nga afër shtëpinë ku u mbledh Kongresi i Lushnjës, monumentet e periudhës së komunizmit, por edhe kishat ortodokse të Myzeqes. In Albania, io no, non c'ero stato. Kam ardhur për herë të parë dhe fillimisht kam lexuar historinë për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe për Shqipërinë. Kanë ngjashmëri me Italinë. Pa kokam që kam ardhur dhe përshtypjet janë të mira. Me Shqipërinë kam kujtime të trishta, me anijet, por shoh që është ndryshe, që ka një situatë favorshme për turizmin. Migen Avdullaj është një nga shoqëruesit të këtij grupi, i cili tregon vështirësi që guida turistike hasin për të tërhequr këto njerëz. Por turistët vinë këtu, një nga gjërat që mbetet si një shenjë ose nishan i keq në mendjet e tyre, është sidomos çështja e pastërtisë. Nuk ka një rregull të caktuar. Qyteti Lushnjës është ndalesa e grupeve turistike që shkojnë drejt Beratit. Interes të veçantë ata i kushtojnë manastirit të Ardenicës dhe shtëpisë muzeut të Kongresit.